Dhjetra fshatra në zadrim të Lezhës rrezikojnë të izolohen pasi rruga që lidh me qendrat urbane shembur në disa pjesë të saj, si pasojë rrëshqitjeve të dhëut. Dëmtimi i këtij segmenti ka nisur prej të paktën një viti, por kjo nuk ka shqetësuar autoritetet përgjegjëse. Udhëtimi në këtë aks është kthyer në rrezik dhe për drejtuesit e mjeteve. Banorët e zadrimës kërkojnë ndërhyrje për sistemimin e rrugës. 2 vjet ka, pak a shumë që ka filluar për mua dëmtuar. Kjo është rrugë kryesore për ne, edhe për gjithë këtë zonën. Çfarë ndodh, kjo bllokohet. Komplet bllokohet rruga ose mund të rrezikohet një person me mjetin, me një mjet me ngarkesë ose pa ngarkesë. Shumë problem, kthesash. Dëmtohet ku ka familje për shkakun. Që kalojnë fogone, kalojnë makinat mbaja. Gjinasht. Besim se mos kujkesa a shem këtu, e një, dy, tre vende atje. Alla ka zonë e hemile shumë ashtë. Kje e ka, kam bishë 5-6 muaj, si e kam kalu këtë e unë. Dhe asë kushtu kam bërë? Pa, sa se kam me në kush. Ky segment është pjesë e aksave nacionale në varësi të autoritetit rrugor verior.